Zoti Balla, përsa i përket sesionit të ri që do nisë dhe një vendimi që pritet të merret nga gjykata kushtetuese që ka lidhje me presidentin e Republikës. Ju tashmë e keni marrë një vendim për shkarkimin e Ilir Metës nga posti i kreut të shtetit. A keni menduar për një emër për ta vendosur në krye të presidencës, pavarësisht nëse gjykata kushtetuese do shprehet pro apo kundër vendimit të parlamentit, i bie që në vitin 2022 përfundon dhe mandatit, apo Partia Socialiste do t'ia lëm presidencën sërish të opozitës. Faleminderit. Kjo nuk është një pyetje që unë mund t'ja përgjigje sot, ajo që ne kemi thënë prej ditës parë, pasi kuvendi i Shqipërisë ka miratuar me shumicën përtej 2/3 në legislaturën e kaluar, raportin e Komisionit Hetimor për shkarkimin e zotit Ilir Meta si president Republikës, pozicioni ynë ka qenë shumë i qartë, ne do të respektojmë çdo vendim që do të marrë gjykata kushtetuese. Dhe ajo që grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka vendosur si një standard në gjithë këto vite është që vendimet e gjykatës nuk komentohen, ato vetëm zbatohen. Kështu që ne do të mirëpresim çdo vendim të gjykatës kushtetuese dhe nuk do të bëjmë asnjë koment derisa gjykata kushtetuese të shprehet për këtë çështje. Ne jemi shprehur, pra unë kam qenë kryetari i grupit parlamentar në legislaturën e kaluar, jam kryetari i grupit parlamentar edhe në këtë legislaturë. Dhe qëndrimi ynë për këtë çështje ka qenë shumë i qartë që presidenti i Republikës, zoti Ilir Meta, ka shkelur kushtetutën, për këtë jemi shprehur që kemi votuar pro shkarkimit të tij. Por nga ai moment, ne nuk mund të japim më komente shtesë, sepse kjo nuk i bën mirë marrëdhënieve ndërinstitucionale me gjykatën kushtetuese, çdo lloj forme shprehje nga ana jon do të ishte ndërhyrje në, do të thuaj, në pavarësinë e gjykatës kushtetuese, kështu që unë besoj që gjykata kushtetuese sipas afateve të përcaktuara nga kushtetuta, të mos harrojmë, duhet të shprehet besoj në fund janarit apo në deri në mes shkurti për rastin fjalë. Raporti përfundimtar i Komisionit të Hetimor i miratuar nga kuvendi ka shkuar në afatet e duhura, ju kujtoj, në muajin qershor, kështu që besoj që kjo është çështje që e ka përgjigjen e vet. Ndërkohë që për sa i përket përfundimit mandatit 5-vjeçar, në mos gaboj, në fillim të muajit prill, kuvendi i Shqipërisë hynë në afatet për fillimin e procesit të zgjedhjes presidentit të Republikës. Në rast se do të kemi ndërprerje të parakoshme të mandatit presidentit në rast të vendimit të gjykatës kushtetuese për shkarkimin, edhe në këtë rast kushtetuta dhe rregulloria e kuvendit ka përcaktuar afatet dhe ka përcaktuar se kush kryen detyrat e presidentit gjatë kohës që vendi ka një president shkarkuar. Kështu që vakum institucional nuk do të ketë për asnjë moment.